Shiko, në qoftë se ti përplas atë betonin aty, Okej, super. ne fluturojmë direkt para. Ju instruktore të pafta! Pse? Keni një shofere që askush nuk e ka parë dhe s'ka vënë rrip sigurimi. Me cilën shkronjë ecim para, Kristo? P-ja. D-ja, D-ja. D, Okej, shtype. diversity, drive, Diversitet. Drive. Lëshojmë frenin avash, lëshojmë frenin avash dhe ecim para. Mos e shtyp gosh, do Kristo, jo gosh, shu bam, direkt. Thjesht me delikatesë, mbaje, dhe pastaj kur vi momenti që të afrohesh, shtype pak, që të ndaloj makina. Okej. Hajde, jepi tani. Me kujdes. Hajde, një, dy, jo, yes! Edhe një herë, me qetësi. Sekondë se nuk është. Ec Para. vetëm drejt. Lëshoj frenin. Ec, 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 Jo, zot! O, zot! Hajde. Çoje të roj.